Ndërkohë që kur ishte president, sillej si opozitar. Çfarë ka ndodhur me revolucionarin Ilir Meta? Duhet ja u kem bërë një herë tjetër këtë pyetje. Shiko, unë kur nuk do të doja dhe nuk do t'ju uroja askujt të ishte në pozitën time si president. Të paktën nga momenti kur opozita dogji mandatet, një moment kriminal për demokracinë në Shqipëri, edhe totalisht i mirë planifikuar nga Rama dhe Basha Bashk. Dhe unë kam qenë për 2 vjetë e gjysëm i vetëm përballë një majorance me 122 mandate apo kartona, se ato ishin të gjithë ulën ngri kartonin. Nuk e mbaj mend sa komisionet i morë parlamentarën bënin mua, nëse mban mend, është një katastrofë. Edhe më duhet të mbroja kushtetutën i vetëm, të mbroja interesin publik i vetëm, të gjithë përpjekjet e Ramës që vetëm të më provokonin mua si president, të më bënin vërtet që të bëja diçka shumë të rëndë, e kupton, për të thënë, oh, pa ky është çmendur, e kupton, e kemi thënë etj etj. Për këtë ai e kishte organizuar shumë mirë, sepse gjithë instrumentat i kishte ai në dorë. Dhe ka qenë një betejë shumë e fortë, se mos kishte, po të kishte prokurori, çështjet ishin zgjidhur me kohë, sepse nëse ai tjetri të falsifikon ty atë radhën e kandidatëve për gjykatë kushtetuese dhe ti e çon në prokurori dhe prokuroria e ndalon, ti s'ka nevojë as të bësh deklarata të forta, as të konfliktohesh, as të thrasësh popullin në miting siç u detyrova unë në 2 mars. S'ka më po në vend ku çdo gjë ishte kapur nga Edi Rama dhe ku i bëj presioni më i madh i presidenti o të pranonte që të bëj pjesë e kapjes së shtetit nga Edi Rama ose të nështroj ose të korruptoj. Ishtë i vetëm, fatë, përbal majorantës. Isha i vetëm, por e dija që populli ishte me mua.